nuk kemi nevojë për retorika që gjoja nuk po e dënoj me ne genocidin serb në Kosovë. Unë refuzoj këtë akuzë. Nuk është serioze kjo që paditin kolegë që nuk e dënojnë krimet e luftës, genocidin e luftës, krimet që i ka bërë Serbia dhe kush dhe tjetër që i ka bërë. Ne duhet të jemi serioz dhe sa më shpejt të vimë në rend ditë dhe kjo ka qenë dhe kërkesë sot e grupit parlamentar të DKs se sa më shpejt të bimë në ngritje atë rezolut po të përpunuar gjitha forcat duke krijuar strukturat dhe argumentet për dënimin e krimeve të luftës Kosovë. Ju falenderoj. Mendoj që retorika është pikërisht kjo kur e ke një çështje përpara për ta votuar dhe gjen lloj-lloj justifikimesh procedurale që rezoluta mos më hedh në votim kuvendin e Republikës Kosovës dhe ky përgjithsisht më duket që është pozicioni i Lidhjes Demokratike të Kosovës. Për ndryshe, rezoluta përmban edhe shumë aspekte të cilat i përmendi zoti Mustafa që do duhet të ishin përfshirë, po me siguri nuk i ka ardhur rezoluta sepse administrata me sa po e shon nuk e ka shpërndarë që ta lexojnë të gjithë deputetët. Për shembull, në fund është propozuar që krejtësia e masave të nevojshme që qeveria me orë deri te një padi për gjenocid ndaj Serbisë në gjykatat ndërkombëtare. Pra kjo rezolutë do të obligonte qeverinë e Republikës së Kosovës që të mbledhë të gjitha faktet dhe të dilte me një padi në fillim të vitit 2017 për Serbinë për krimet e saj masive që i ka kryer në Kosovë. Dhe tash nuk po mduket shumë arsyeshme të gjenden një justifikime procedurale pse nuk u hodh në votë kjo rezolutë. Për arsye se në të vërtetë kjo nuk është pa qëllim pse është hedhur bashkë sot. Kjo rezolutë nuk është e rastishme pse e kemi menduar si pikë parë rendit të ditës. E kemi menduar si pikë parë rendit të ditës sepse është e palogjikshme kur ky kuvend ende nuk ka nxjerrë një dokument për gjenocidin, për me dënuar gjenocidin e Serbisë, të shkojmë natë dënojmë ushtrinë qytetërore të Kosovës. Është e palogjikshme. Jo, është jo normale. Është e dëmshme historikisht. Mas pari du të me qenë kjo. Pastaj kur të bëhet kjo, ka atë shumë punë sa ti të mos i vi fare rendi gjykatës speciale, sepse rezoluta parashë mekanizma që të trajtohen të gjitha krimet e luftës, pavarësisht përkatësis etnike edhe të viktimës edhe të kryrës.